Shqiponjat fluturojnë lartë në kaltërsi. Kë e quajti Zagar Ali Ahmeti. Një ditë pas konventës së AKI-s, sekretari i përgjithshëm i BDI-s Faton Ahmeti tha se lideri i tyre i quajti Zagar ata që janë përkulur në shërbim të Partisë Maqedonase në pushtet dhe jo shqiptarët. Shtoi se me Shqiponia i është referuar shqiptarëve. Mendoj që e keni keq kuptuar qëndrimin e zotit Ali Ahmeti. Kryetari Ahmeti shqiptarëve ju referua si Shqiponia dhe ato fjalë nuk kanë qenë të dedikuara për shqiptarët. A kanë qenë për anëtarët e Denit? Ato fjalë kanë qenë të dedikuara për të gjithë vazalët të cilët i shërbejnë në politikës VMRO-DFMN-s. Të bashkëqeverisësh duke pasur mandatin dhe duke pasur verdiktin e popullit shqiptar dhe të jesh i përzgjedhur i VMRO-DFMN-s si vazal nuk është gjë e njëjtë. Ne kur kemi qenë në bashkëqeverisje me VMRO-DFMN, kemi përfaqësuar popullin shqiptar dhe ai verdikt ka buruar nga vetë votuesi shqiptar. Izet Mexhiti nga Vlen tha se fjalimi i Ahmetit bart pasiguri dhe sipas tij frikë për parandjenjen e humbjes në zgjedhje, si thirrje të fundit nervoze. Zoti Ahmeti po e fregon humbja që e pret, humbja e fundit që do ta pensionon dhe dalja në shesh të lobizmit të BDI-s dhe zotit Ahmeti për botën serbe. Dhe për hir të vërtetës, kjo nuk është rastësi. Daka Davidović, pra prej 80 komunave, zgjodhi komunën e Tetovës. Kompanitë e kazinove nën tokës serbe nëpërmjet Artan Grupit i ke gjithandej në përvendbanimet shqiptare. Flas për Mozart, Admiral që bazën e kanë në Serbi. Radočići me kredite shpejta që ishte protagonisti kryesor i ndarjes së Mitrovicës së Veriut, që u largu nga qeveria e Albin Kurtit, u shport me kredite shpejta, vend i ofroi ministri i financave nga Bashkimi Demokratik për Integrim. Përndryshe ky është vetëm fillimi, pasi që kemi edhe 19 ditë nga fushata parazgjedhore. Elektorati është bërë sy e vesh për të dëgjuar ofertat e kandidatëve për përmirësimin e jetesës në vendbanimet e tyre.